dhe për këto, por edhe për shumë të tjera lidhur me seancën e fundit të ditës së sotme dhe të nesërme për këtë sesion parlamentar, do të kemë mundësi live nga Kuvendi i Shqipërisë të kemë një bisedë me zonjën Lavdrim Krashi, deputet i Partisë Socialiste. Zoti Krashi, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Duket se kemi një dakordsi, pritet që nesër të kaloj drafti për reformën zgjedhore, por sa të sigurta dhe të garantuara janë votat e opozitës sipas jush, pasi shpesh herë është luajtur shumë deri në moment fundit me pasjen ose mos pasjen e tyre. Tani, duke pas parasysh se çfarë ka ndodhur në Shqipëri për gjatë 35 viteve, e kuptoj skepticizmin që thoni ju. Gjithsesi, mendoj që marrveshja është marrveshje dhe marrveshjet duhet i përmbahen të dyja palët. Në këtë sens, besueshmëria dhe shpresa e madhe është që nëse do të kemi një mbështetje të gjerë. Për mua si një emigrant, natyrshëm deputet i Partisë Socialiste në Parlamentin e Shqipërisë, deputet i Dibërës në Parlamentin e Shqipërisë, është shumë rëndësishme çështja e votës së diasporës. Natyrshëm edhe çështjet e tjera kanë rëndësinë e tyre, por çështja e votës së diasporës, unë mendoj që është një nga gjërat më të mëdha, një zhvillim signifikativ. Ajo që nuk ka ndodhur në 34 vite, ndodh tani. Për mua nuk ka kënaqësi më të madhe se sa të vërej që ajo çfarë është diskutuar për çështjet e diasporës, në fund fundit për raportin e diasporës me shtetin shqiptar, me shoqërinë shqiptare për 3 vite, nuk është bërë për 30 vitet para rendës së saj. Në këtë sens, mendoj që partitë politike do të tregojnë maturi, përgjegjshmëri për të miratuar atë për cilin ata kanë rënë dakord në atë komisionin ad hoc prej 6 vetësh. Në këtë kuptim, mendoj që do të jetë një zhvillim jashtëzakonisht pozitiv. Shqipëria nga pikpamja demokratike do të jetë më demokratike, më e fortë si rezultat i votës së diasporës. Natyrisht që në mes të asaj që bie dakord nesër, pra miratohet ligji dhe realizimit fizik real të votës së diasporës, ka dhe një numër të madh punës që duan bërë, duan kryer, por të mbetemi pozitiv, gota gjysmë plot, që do të thotë më në fund pas 34 vitesh çdo shqiptar kudo që jeton, nëse shpreh dëshirën për të votuar, do të ketë mundësinë për të shprehur vullnetin e tij politik. Megjithatë, jo të gjithë deputetët e atyre vendeve në kuvend janë të interesuar ose aq optimist për sa i përket reformës zgjedhore, disa janë skeptik pse ajo duhet të jetë pikërisht në seancën e fundit të këtij sesioni, duke mos pasur kohë për elaborime të mëtejshme. Disa kanë menduar që jo, nuk duhet vota pro për këtë reformë zgjedhore, për këtë draft nëse kalon ditën e nesërme për të miratuar, pasi hapja e listave nuk është në 100% e saj. A mendoni se me këtë reformë zgjedhore, nëse ajo gjithmonë miratohet nesër, hipotetikisht do të mund të përfundojë një herë mirë ato ngërçet e vogla ose të mëdha që kemi pasur kur jemi në proces zgjedhor, qofshin këto zgjedhje parlamentare ose edhe zgjedhje të tjera lokale? Unë e fokusova bisedën time tek vota për diasporën, dhe vota e diasporës është relevante vetëm për votat kombëtare dhe referendume, që do të thotë zgjedhjet përgjithshme dhe në referendume nëse ka. Për zgjedhjet lokale është e paaplikueshme, sepse ky është dhe standardi ndërkombëtar, standardi më i mirë. Natyrshëm që elementi i dytë, po aq i rëndësishëm, ndoshta edhe më rëndësishëm, është elementi i hapjes apo i mbylljes, si doni, varet nga këndë vështrimi, si shikohet. Patjetër që në një reform nuk mund të ketë gjithmonë vetëm fitues. Patjetër që do të ketë grupime politike apo edhe individ, po që fjala, që do të fitojnë prej saj, por do të ketë dhe grupime politike që do të jenë të paknaqura. Në sensin e përgjithshëm, unë fokusova siç e thash tek vota e diasporës, dhe unë mendoj që demokracia shqiptare do të jetë shumë më e fortë me votën e diasporës sesa ka qenë për 34 vite pa votën e diasporës. Por nëse do ta shikonim në një sens pak më të gjerë, po. A thua vallë ka gjasa që të gjithë këto elementë të japin fund atij skepticizmi që kanë shumica e partive opozitare, sidomos para një procesi zgjedhor, qofshin këto edhe zgjedhjet parlamentare të 2025-s që janë më të afërtat.
Shiko, unë veret, them drejtën, nga, edhe nga distanca, por edhe brenda një entuziazm, mund të them më të madh të, se vrat ke quhet opozit, pra është opozita kryesore, por çdo parti e cila nuk është në qeverisje, do të thotë që është një parti opozitare. Pa tjetër që partit më të vogla duken më të shqetsuar, ose të pa dakordësuar, themi me këto ndryshimet e fundit, besoj që deri tani unë pakt nuk kam dëgjuar ndonjë artikulim kundër votës së diasporës, ndonse mund të ketë diskutime se si bëhet dhe si numrohet e tjerë me radhë, por përsa ta konë pjesës heqës e hersit efektivisht, por edhe të hapjes apo mbyllës e listave, sepse varet nga këndvështrimi që e shikon, atërrisht që thashtë dhe më përpara ka elemente pozitive, por ka edhe element që për partijo, për grupimet saktuar politike, por edhe për individ do të ketë një do të shikohet pozitivisht ose negativisht në varësi të efektit që ajo jep. Do t'jemi të qartë prej në fillim që nuk ka asnjë kod zgjedhor i cili është perfekt. Për shembull, ju po flisni një deputet të Parlamentit të Shqipërisë i cili beson që mënyra më e mirë ose kodi më i mirë zgjedhor është kodi i asaj që quhet first past the post, që do të thotë sistemi pastër majoritar, që do të thotë në varësi të numrit të votave të çdo deputeti për zonat të caktuara, jo në atë që përdor Shqipëria. Megjithatë, jam i detyruar të themi në thojza që të ndjek politikën shqiptare, jam pjesë e saj mbi të gjitha dhe varianti që propozohet është variant që i cili ka ndryshime me atë të vitit 2022, ka pak ndryshime edhe me atë, ka shumë pak ndryshime edhe me atë të vitit 2008. Gjithsesi ka një shprehje që thot nëse nuk provon nuk e di se si është. Pra ajo që po duket se po ndodh në Parlamentin e Shqipërisë është një dakordësim në aspektin politik për të ndryshuar këta dy elemente të kodit zgjedhor, të shikojmë se si do të jenë. Fundit janë zgjedhësit ata që do ta vlerësojnë. Është cilësia e parlamentit të arshëm, cilësia e kandidatëve si individ, sepse secili prej nesh përfaqësojmë në Parlamentin e Shqipërisë veten tonë, përfaqësojmë qytetarët të cilët ne i përfaqësojmë, por përfaqësojmë dhe partitë politike të cilat na kanë propozuar dhe mbi të gjitha përfaqësojmë kuvendin, Parlamentin e Shqipërisë në politikë bërjen në rolin që ka si pushteti kryesor. Shqipëria është një republikë parlamentare. Zotë Krashi, duket se me këtë të fundit që thatë, në tekstin e saj duhet lexuar, sidomos nga opozita që ka pasur nga hera ato dyshimet, skepticizmin, pak kënaqësitë e saj lidhur me sistemin që janë të hapur pas zgjedhjeve parlamentare të 2025-s, hajde ta ndryshojmë edhe diçka tjetër në reformën zgjedhore. Apo jo domosdoshmërisht? Nuk, unë mendoj që jo domosdoshmërisht. Duhet shikojmë njëherë se si punon fund fundit për gjatë dy ose tre legjislaturave të fundit ka patur edhe të themi vlerësime edhe pozitive, por edhe fort pozitive për sa takon cilësisë parlamentarëve, cilësisë së parlamentit nga pikpamja profesionale, por edhe nga pikpamja të themi intelektuale ose asaj që ata përfaqësojnë. Gjithsesi, mbetet për të parë, është diçka që nuk është testuar, pra testohet për të parë, nuk është bërë përpara dhe unë mendoj fort do të jem pozitiv për të që mendoj që do të prodhoj një parlament shumë cilësor i cili do t'i përgjigjet kërkesave që ka elektorati, kërkesave që ka taksa paguesi shqiptar. Ndërkohë, një tjetër pikë është pakti që duket se është vendosur mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike në Kuvend për ngritjen e një komisioni për sa i përket mbikëqyrjes së KLSH-s, drejtimi i cili ju tha opozitës. Shumë zëra janë skeptik në opinionin publik nëse ky komision po përpiqet të monitorojë ose të pengojë punën e KLSH-s, që ka qenë një organ i pavarur deri më sot për çështje të ndryshme dhe ka pasur edhe evidencat e saj lidhur me sektor të ndryshëm që ka mundur të hulumtojë. Keni ju një koment mbi këtë? Unë nuk mendoj që përpjekja është për të krijuar një komision i cili të diktoj, apo të monitoroj, apo të drejtoj punën e këshillit të lartë KLSH-s. Në fakt, ju duhet ta dini edhe dini besoj edhe elektorati e di që ky është një institucion i pavarur, i stabilizuar në vitin 97 ose 98, pra është me iniciativën e Partisë Socialiste që duhet të drejtohet gjithmonë nga opozita. Pra, edhe ne kur kemi qenë opozita kemi drejtuar, por edhe sot që është opozita e ka drejtuar. Tani, kjo termi i pavarur nuk do të thotë që bëjmë që të duam, patjetër që ka një kornizë të caktuar ligjore dhe e cekë edhe më përpara, ne jemi Republikë Parlamentare.
qëllimi i komisionit nuk është për të mbikëqyrur ose për të drejtuar, e aq më pak për të diktuar se çfarë bën KLSH-ja. Qëllimi është për të qenë sa më ndihmues në fakt ndaj saj, për të qenë sa më ndihmues sepse në fund fundit ky është një institucion i cili mbikëqyr aktivitetin në përgjithësi të administratës publike edhe është në kuadrin e përpjekjeve që po bën kjo mazhorancë, qeveria, por mazhorancën tërësi për përmirësimin e shërbimeve publike. Në fund të fundit, qeveria, mazhoranca, ata që qeverisin dhe që drejtojnë institucionet publike, kanë përgjegjësinë kryesore dhe ajo është të jenë shërbëtor të mirë publik, shërbëtor transparent dhe shërbëtor të pastër publik. Në këtë kuadër mendoj që është edhe ngritja e nën komisionit për KLSH. Ndërkohë, ky sesion parlamentar që ka kaluar Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar një sër ligjesh të rëndësishme, sikurse ishte amnistia penale, por edhe marrëveshja për emigrantët e paligjshëm Shqipëri-Itali dhe një sër ligjesh të tjera. Ju vetë si do ta definonit këtë sesion si deputet i majorancës? Do të kemi parasysh që ky ka qenë një sesion i cili gjysmën e kohës e kemi kaluar duke mos bërë seanca normale, për arsye se opozita kishte zgjedhur një formë tjetër, kishte zgjedhur formën e bllokimit të seancave normale. Por falënderit prej tyre, falënderit Zot që pan sens dhe u rikthyen në funksionimin normal të parlamentit në 3-4 muajt e fundit dhe kjo mendojnë që është dhe arsye që në 3 ose 4 seancat e fundit ne kemi edhe një bipopullim të themi të numrit të ligjeve që ka ardhur në parlamentin e Shqipërisë, kjo për arsye se të bllokimit, siç e thash edhe më përpara asaj që sapo përmenda. Për mua patjetër që amnistia penale kishte një rëndësi shumë të madhe, amnistia penale prap dhe nuk do të shënoj pikë politike këtu, por prapë është një propozim e qeverisë shqiptare qysh në fillim të dhjetorit vitit të kaluar, por që pikërisht për arsye të bllokimit dhe për të parlamentit dhe për arsye se opozita kishte zgjedhur një formë tjetër të bërjes së politikës për 5-6 muaj, nuk u arrit deri në muajin prill ose maj të këtij viti, që do të thotë krijoi një efekt negativ edhe në shërbimin kombëtar ose në shërbimin e burgjeve, por sidomos për familjet të cilat janë impaktuar pozitivisht prej saj, e kam fjalën për ata qindra që përfituan plotësisht ose pjesërisht për sa i takon amnistisë penale. Natyrisht ka edhe ligje të tjera, patjetër që ligji kryesor mbetet ligji për ligji i buxhetit. Në fund fundit është ligji themeltar, ligji themelor në çdo demokraci funksionale, ashtu siç po bëjmë përpjekje dhe ne që të jemi. Por, unë nuk mund të afshej që për mua, piku ose ligji më rëndësishëm që miratohet është nesër posaçërisht pjesa për votën e diasporës. Kjo është, e di që jam i një anshëm në këtë rast, për arsye se unë jam një emigrant vetë, por tani do ta kemi ballin lartë për t'ju drejtuar të gjithë shqiptarëve, kudo që jetojnë, që kanë mundësinë për të dhënë verdiktin e tyre për atë se kë mendojnë ata që duhet jetë në qeverisin e vendit dhe kujt mendojnë ata që duhet jepet përgjegjësia për të bërë opozitën e Shqipërisë. Në këtë sens, kjo është një arritje signifikative shumë e madhe, sepse këta ligjet e tjera qoftë amnistia nuk është herë e parë që është bërë amnistia, nuk është herë e parë patjetër që ne kemi 34 buxhete për gjatë 34 viteve të kaluara, por kjo është një risi dhe do ta bëjë demokracinë shqiptare më të fortë, do ta bëjë çdo shqiptar që në radhë parë ndjehet i vlerësuar atje ku është, por edhe partitë politike të fillojnë të mendojnë pak jashtë kuadrit të brendshëm, jashtë atij kuadrit të ngushtë që janë mësuar të shikojnë për 34 vite vetëm në elektoratin shqiptar brenda për brenda territorit të Republikës Shqipërisë. Patjetër që dinamikat ka ngjashmëri, por ka dhe veçanti për sa i takon elektoratit që jeton në Shqipëri dhe elektoratit që jeton jashtë. Mirë, do të shohim nesër se çfarë do ndodhë dhe do jemi këtu për ta analizuar dhe komentuar. Të falenderoj shumë Krashi.